qyteti i Lezhës, i themeluar në vitin 385 para erës së re nga Dionizi Sirakuzës. Emri i tij Lisus, sipas studiuesve, është një ngjyrim lingvistik i emrit të vjetër ilir Lisi. Emri i qytetit mbi 2400 vjeçar përmendet nga historian grek dhe latin para erës së re, si dhe në kronikat veneciane. Ky qytet ka luajtur rol të veçantë në historinë ilir-shqiptare. Pozicioni i mirë gjeografik ka bërë që Lezhë, që në lashtësi, të jetë një ndër qendrat tregtare e politiko-ushtorake më të rëndësishme. Kjo falë dhe shkëmbimeve tregtare që janë realizuar ndër shekuj përmes portit të Shëngjinit. Në këtë qytet janë organizuar aktivitete politiko-kulturore të nivelit të lartë kombëtar, si Lidhja e Lezhës apo Kuvendi i Arbërit. Në shekullin e 15, heroi ynë kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu mblodhi këtu të parin kuvend të princërve shqiptar dhe themeloi shtetin e parë mbi bazën e principatave, ndaj ai konsiderohet si qyteti i Beslidhjes. Gjatë periudhës së lavdishme, Lezhë ka shërbyer si kryeqytet diplomatik i Arbërisë. Në këtë qytet, vdiq dhe u varos Skënderbeu në vitin 1468. Memoriali i ndërtuar për të kujtuar këtë figurë të shquar kombëtare, tashmë është kthyer në një qendër peligrinazhi, e cila vizitohet çdo vit nga qindra turist vendas e të huaj. Lezhë shquhet për vlerat e saj historike dhe arkeologjike, për perspektivën premtuese në drejtim të zhvillimit të turizmit. E një rëndësie të madhe është kështjella mesjetare e qytetit, e ndërtuar me një stil të veçantë dhe me një pozicion tepër interesant. Gërmimet arkeologjike të kryera përreth kalas, si dhe brenda mureve ilire, flasin për vlera historike dhe kulturën tonë kombëtare. Lumi Drin, i cili e përshkon qytetin mes për mes, në një vijë më pak se 3 km e lidh këtë qytet me detin Adriatik, duke qenë në ndikimin e klimës mesdhetare, me ditë me diell mbi mesatarin e vendit. Kjo zonë shquhet për prodhimet bujqësore dhe blektorale. Në të dy krahët, Lezhë rrethohet nga dy fusha pjellore, ajo e Zadrimës dhe e Bregut të Matit, çka ka ndikuar në zhvillimin e industrisë dhe agroturizmit. Dy lagunat e Lezhës, Kune dhe Vajin, me sipërfaqe rreth 1800 hektar, janë të njohura dhe të vlerësuara në mesdhe për florën dhe faunën e pasur. Në Kune Vajin numëron rreth 92 lloje shpendësh. Shëngjini është pjesë e qarkut të Lezhës, e cila ka mijëra vjet të historisë së lashtë dhe kulturës unike. Via Bregdetare Shëngjin ka qenë gjithnjë një aset kyç gjeografik për më shumë se 1000 vjet. Gjatë viteve të fundit, plazhi i Shëngjinit është të bërë një destinacion i rëndësishëm turistik në Shqipëri, ku shumë turistë preferojnë të kalojnë pushimet e tyre. Shpirti konservator i banorëve të kësaj treve ka bërë që të ruhet ndër shekuj gjuha, historia, tradita, zakonet dhe vlerat e një qytetërimi të lashtë. Qyteti i Lezhës është vendi i harmonisë ndërfetare dhe sociale. Artizanati është mjaft i zhvilluar në prodhimin e tjegullave dhe pllakave prej balte. I madh është numri i amforave të zbuluara këtu, disa prej të cilave kanë edhe vula në formë simbolesh apo monogramesh. Është bërë traditashmë organizimi në qytetin e Lezhës i festivaleve të rapsodive dhe muzikës folklorike.